Të ndëruar miq, erdhët, jemi me të pashoqe edhe për këtë të mërkur. Do të flasim në minutat në vazhdim, qoftë në pjesën e parë, qoftë në pjesën e dytë, për kryelajmin e këtyre ditëve, arrestimin e kreut të Partisë së Lirisë Ilir Meta, ish president, ish kryeminist, ish kryetar i parlamentit të vendit, i është vënë pranga me urdhër të SPAK mbi të rëndojnë tre akuza korrupsion, pastrim parash dhe fshehje pasurie. Nga ana tjetër, kemi masën e sigurisë detyrim paraqitje për ish bashkëshorten e tij tashmë Monika Kryemadhi si edhe masa më të buta sigurie për dy bashkëpuntor të tyre. Sigurisht që ky lajm ka ngjallur shumë diskutime, shumë debate, shumë reagime nga të katër anët si në këtë vend por edhe jashtë kufijve, sepse jo vetëm për nga rëndësia e këtij lajmi, por për mënyrën se si u arrestua kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta. Kjo formë është kontestuar shumë nga mbështetësit e tij të cilët e kanë cilësuar edhe si mafioze e banditeske. Me gjitha të nga ana e policisë së shtetit, kjo ka qenë mënyra e duhur për të ekzekutuar një urdër, arrest nga ana e spakut për i lirë metën, pasi këj fundit, jo vetëm ka ofenduar si pas tyre efektivët të policisë në ato momente, por edhe ka bërë rezistencë të gjatë. Unë u zjeda shumë për të bërë një hyrje për mblethse, por unë kam zjedhur uh, dikë për të folur sonte për këtë qështje, uh, kam zjedhur jo pa qëllim një prej kalzuazve të ilirmetës të dosjes të ti të bujshme. kam fjallën për juristin dhe avokatin e njohur Romeo Kara. Me mua në studio, mirë mbërma mirë sërdet. Mirë mbërma mirë sërgjetët. Uh, unë e bëra Pyrien uh, të gjatë për të bërë një përmbledhje, Ilir Meta uh, ulanë në masën e sigurisë e arrest në burg nga i GKK, të jetë në, në qeli, nuk dihet uh, më se qëfar do të ndodhë, a i ka tre akuzat rënda, uh, të shojmë vendimarje e gjukatës po saqme në vazhdimë si, por e njësim pak nga lajmi i bujshëm i arrestimit të ti. Sigurisht edhe në këtë studio ju e keni paralemruar më herët që uh, pritej di shka e tjelë. Sigur se e kanë paralemruar gjithandej këto muajt e fundit paktën, por sigurisht dita edhe koha e përcaktuar sakt nuk di. ë uh, Ta bëj pyetjen e parë si u ndjeve kur pe këtë lajm në ekranet e mediave si një prej kallëzuesve kryesor të ti referuar dosjes Çesdia. Po përgjigjem për të pyetur pastaj do bëj hyrjen që kisha mund ta bëja se ka lidhje me pamfletin. Ke parasysh kur je që të gjirojnë në gomët në vend, këmë për tje për, do të bësh një punë për kej penges, dhe kishë një penges për që të Realisht mund të kemë pas një frëndzirë, të kam përë, të është, shqyqyrë të merim me tjere. Se kur nuk jam njësë për probleme personale, që do merrem me këtë person dhe ky është misioni i jetës së njëri. Sa po pelajmin u shlirove po thua. Jo, thash tani u hap rrugët merrem me të tjerët. Për realisht. Të bësh të njëjtën gjë edhe me të tjerët. Kam besuar, po pse çfarë? unë s'ka qenë misioni qëllimi im i jetës. Jo, çështja mer... është nëse disponon materiale apo jo, se nuk është thjesht dëshira. Ë, dëshira është Të tjerat do t'i rregullojmë gjithë. Ishte një u thyë, një mentalitet u hapë si pari që spaku në ngritë tani në nivelin e asaj që duhet jetë, për cilë në shkryuar. Pra po mërë tani, balë për balë, me të gjitha kapacitetet, me korupcionin e nivelit lartë. E kam thonë e them të të them përmbarimisht. Korupcioni bërë nga lartë, frënzot nga lartë, garantohet nga lartë. Nëse nuk mërëmi me burimin e ti, është e kotë mërëmi me pasoja. Dhe për këtë, kam thonë, boll që ndruam në pritje, bollu ngopëm me lur zbrazur në shqiptar për drejtësi. Mendoj që të gjitha problemet e shoqëria rregullohen kur ka drejtësi. Pra ka ligje të drejta dhe zbatime të tyre. Kur ka një sistem të ndërtuar dërtu, me garanci. Ne jemi në një kontratë me një tjetër, me kushtetut në të vend. Dhe çdo kontratë ka garanci. Çdo garanci për qeverisë të mirë është ndarja e pushteteve. Dhe sidomos pavarësia gjyqësorit që ne kemi vetëm në letër të e tani. Tani po fillon të veproj. Mendo me aq pak prokuror me kaq vite që u morën ata dhe dha një goditje signifikative. 5 vite, apo? O, 5 vite, por po, e, kulminacionin e ka, ka 5 vite e tim, kulminacionin e ka këto 2 vite të fundit, pra dumani i ka dha një okay, se nuk duat për shpetim tjetër. Po, kjo, okej, okay, sa përhyrje. Ndërko, më shumë se sa akuzat. Do më lesh ta them atë kuriozitetin e, e pamfletit? Po, mund ta thuash. Tani në vitin 2017. Kjo çështje është hapur par pikërisht vetëm tek portali pamflet nëpërmjet meje. U njoha një ditë për para, parë ose ditën që Meta do të bëjë president, u njoha me material që përfundimisht më sqaron të gjithçka në lidhje me këtë aferë. Dhe ditën që zotëria po bë bëjë president, i kam bërë një satirë një humor të zi pun dhe krye dhe ja kam tërguar Gjej Zefit me thonë dhe i ka qeni vetmi që e ka publikuar atë po bëri ka shumë për shtypi në opinion sa inaugurimi ti, betimi ti ditër në 24 koriku në 2017 u dukë si vaki jo si inaugurimi një presidenti ku aty them me ironi pa lesa jetë o t'i ketë i buri të madhë, kur thotë betojmë në nderin tim të hajdutit. Dhe aty kam thënë për partë ti nuk je presidenti ju. Kam baron ironia dhe japë mesajet e intervjisës të Vojsava Ismailit. Më shortës kësë shëtë Ismailit, po. E, e cilë e i vite ka pakur. Tani, në fund të shatorit, ka qenë Gjerë që më tregonë, për një kërcenim që i vjenë, nga njërës që rinë afërti, dhe familjes të Gjerë Atëre betohem që do ta përshpejtoj të kallëzim se në atë kohë pamfleti që ndronte po thuj nga të vetmi zërat kundërshtues të të këtij sistemi. I ishte bërë një zëdhënës i një e, kauze për drejtësi. Atë i apremtoj vetës, edhe gjergjit, edhe disa aktorve në komtar, i them, po i bëj një kallëzim, i kam bëllur të gjitha, për është së ndrova zyrën dhe sa për me zyrën e re, e kam një kallëzimin në 7, në 8 të vitit të 2017. Pra nuk ka zjëm me ata që të thua 2019. Okay. Kjo i ishte për thënë që me kërënësi e pranova ftesën, më tani ju keni jetësur një apër para, jeni pranishëm në Youtube, me podcast, u rojtë i shohë sa më mirë, por pamfleti ka një rëndësi dhe ka një rol kyç pikërisht me këtë çështje, domethënë. Sepse po mm -hmm. themi edhe për të ja, po kjo çështje është paramëruar për të parë pikërisht nga portali Pamflet. Dhe kjo po merrit Gjergjsef. Atëherë, uh, për të marr një nga një pikat, sepse kemi shumë për të folur e për të analizuar. Kalojm pak në momentin e arrestimit. Ë më shumë se sa akuzat që rëndojnë mbi Ilir Metën që janë tre, sheh pasuri e pastrim parash dhe uh, korrupsion po diskutohet prej 72 orësh vetëm mënyra se si u ekzekutua urdhra arresti nga ana e forcave operacionale të policisë së shtetit. Ë uh, ju keni një koment, gjeni vend për paligjshmëri, gjeni vend për show, për hakmarrje personale, sikur sa aludohet gjithandej? Jo. Ja, unë lexoj shumë qartë. <kuh> Zotria ka mbajtë një qëndrim të pale emëruar, refuzuës, kërcenuës, shantajshuës, ofenduës për njërë që i kërën të të caktuar. Edhe i gjithë diskursi ti... Së se e dua më shumë nga gjatë... nga juridike këndvështrimin, në? Për pjesën ligjora. Juridikisht shqiptet sjele e palve për para edhe për gjatë në basë. Zotëria ka kërcenuar që nuk do të bindet dhe do të i tërgoj vëndin kësa strukture dhe nga qëllia e burgut pa kërsenimet e atë drejt për drejt atë publike dhe të, të hapura janë fakte publike dhe në vazhdim të të i po dhe të qatrafilime mendore që i ka e të umori ti që i ka të reguar për mu është bipolar disorder nuk e ti si do dalin nesër zotëria nuk është sjell që vëndë të arish të i bindë policis ata e dim se ka ndaluar në mënyrë mund të kemë pasur në një informacion tjetër por ka kundërshtuar bile edhe fizikisht. Po t'ishte një person tjetër. Që ka bërë rezistencë thoni. Po patjetër, kush është ai? Ministri i Brendshëm pretendon sikurse nga deklarata e tij ëh që ka bërë rezistencë, por edhe ka fyerën po, efektivet e policisë së po, shtetit. Po si mund të ofendohen njerëzit për shkak të detyrës? A ka një një titër që i mbron? Apo s'ka ndonjë titër atë? Po ndërkohë nga Partia Liris kemi një tjetër version, nga Teddy Blushi nga da personi da që ishte në drejtimin e automjetit në ato momente. apo nuk e besoni këtë? Ka konsumuar kërcënime edhe ofendime për shkak të tyrës. Nëse nuk i bindesh urdhit për ekzekutimin e vendimit gjykatës në mënyrë vullnetare, do pra vullnetarisht do të realizohet forcërisht. Po vendi i arrestimit mund të ishte zgjedhur diku tjetër? un nuk i di të dhënë atë si është përgatitur operacioni dhe nuk mund ta parajgjoj. Mund të jetë gjë më e mirë, mbase vonë tjetër okay, mund të ishte më. Okej, pra nuk jeni asgjë që nuk shkon në po në -gjith të gjithë këtë jo, rrethan të studimit. Ajo ajo që ajo që unë mendoj, që unë mm -hmm. analizoj sakt është që nuk merren i gjithë turazhi i Metës në këtë moment që ka dalë në për media dhe në konferencën shtypi, nuk merren me akuzat, po merren me momentin e arrestimit dhe me kallëzuesët edhe me policët që kanë marr pjesë. Pra, mm -hmm. po e shmangin deri diku me sukses. Po sepse pedhin akuzat trënda besoj e keni ndjekur që ka nga ata efektiv që kanë marr pjesë atë ditë në ekzekutimin e urdhrës arrestit që uh, figurojnë me presedent penal, kanë lidhje me bandatet e Durrësit, paktën këtë në deklaratën për media ka thënë Teti Plushi. E thave Monika para pak kohësh, këto kërcënime janë reminiscenca, ata nuk duan ta kuptojnë që ka filluar një faqe e re. Prandaj është një sjari që për shqiptarët të arrestimit të tij. Ka mm -hmm. filluar një faqe e re në historinë e drejtësisë shqiptare, e cila e ka ka vendosur të përballet. Edhe këto presione besoj duhen trajtuar tashmë ligjërisht. Jan presione për të etikës dhe për te të saqeve ligjore. Jan shkelur disa klauzora ligjore, jam bërë disa, e konsumor disa vërë penale, mendoj që organi policis, mm -hmm. ministria, prokuroria, duhet të mbrojnë ditë e në punojnës nuk që? mund të merë në përkamp. Unë nuk dini e rast tjetër që kanë kundushtuar arrestimin, edhe kanë, dë, kanë gudzuar të kundurvien, janë kriminal që kanë kryer vrasje me shumitë së Shqipëri, dhe kërë ka vajtë policijet e kratë, nuk kanë gudzuar asë shajnë, asë kundushtojnë, ja munduar të ikim me vrap s'kani kur do të janë Nuk kemi parë në rast dyt. Kjo do të thotë që ky akoma mendon se ky është mbi ligjin. Te ky nuk duhet veproj ligji si të tjerët, se ky është i paresthushëm dhe i pandëshkueshëm. Pra ky është mesazhi që pam dje. Kjo nuk ka bërë përshtypje që ta përkthejnë dhunë. Jo. Pandëshkueshmëria mori fund a i është tajtuar bile më mirë se tjerët që janë arestuar në situatat në gjashme më të. Unë nuk di në i rastit tjetë tajtuar më mirë se a i. Po të kishe vajtu nga makina, në filmim ka qënë, po dukë që ka dalë me dhunë nga makina, se nuk ka pranuar dalë me dhunë. Pase fjeron e metës në edhim publikish, jo më pase në makina. Që unë e besoj që farë kërë thëmë Ministrë Rendit dhe jam me të që ne nuk duhet me e më këtë pjesë. Le të atje, ja? le të pa ditë që kalzimet që ata mund të bëjnë, po ne të vazhdojmë këtu ka një vendim nga Spaku që ka kërkuar si me ti dhe është marrë një vendim gjysor në përshëndetje të kësaj, pra ka i kërkesa Spaku. Hajde ti trajtojmë këto juridikisht dhe ligjërisht për sa mundemi tani me këto gjëra që kanë dalë në dosje dhe diskursi politik i të proces. Mm -hmm. Nuk mund të merremi me karamelet e mine të gënjeshërta, që janë si në mbase, të më të gjelëshojnë avionët për të shpëtuar goditjeve aerore, më një kohë që objektivit është kjo, të merëme me këtë proces. Pse? Se ne kemi propozime tjera, që janë vazhdim, të avancojmë. Kur thashin zora frimarin, me të shikëtani madhë, që ka pasur ministra, drehtor, dhe tu sa gjenësish, trektar, gjitha ndej, bënda dhe Shqipëris, kontrabandist, njërës medjas, gjitha kam përpër kërë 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 Po ajtë merë me këta. Pra, nuk ka qënë këthjesh meta, meta ka qënë sistem. Një sistem rama, një sistem berisha. Ajtë merë me sistemin. Ato zbresi pra këj investigim, se kemi vetëm disa qështje, po kompleksitet. Okay. Meta është një qështje pa fund. Tani, e njësim nga qesdia. Apo jo? Ju besu i keni lezuar pjesët e dosjes me cilën ka konkluduar spak? Besoj se po. Aty të <coughs> ndahen në... Uh, si pas dosjeve do me thonë. Unë duhet të ndalim pak të këtë ku dhe si implikohet i lirmeta në këtë dosje, heti mora? Tani, unë kam konstatuar implikimet e mija për aqësa mundësi kam pasur. Mm -hmm. Zotërind e organit akuzës, kanë bërë e timet e luar me sa pashë, se duke qënë pesen ditë në për studio, se kam parë gjithë të dosje mm -hmm. këtë pjesë. Pa toj që kam quar vete di për manqë. Mm -hmm. Zotërin kanë arritur të provoj me fakte të prova se kalzimi im qëndron. Dhe i kam bashkan gjitur edhe pjesën e pastemi parave, ishë në akuz shumë e rëndë, dhe bëtë fjarë për shumë atë më dha, pra unë me se aji konsumon uh, maksimalin pra ke 15 vjetë. Me do flasim po, të flasim pasaj po, për ata, oke? Okay. Dhe pjesën tjetër për mos deklarimin. Këto janë tre uh, klauzore e para, me cilë ata kanë bështetur kërkesën e tyre do të mbështesin akuzën e tyre për të mos u kundërshtuar nga avokatët e gjykatës. Po besoj se do thellohet më tepër. Okej, okay, konkretisht fajësia e Metës <coughs> në Çesdia. Pra, favorizohet vetë sipas dëshmive të detytoresve të përmendin për të 2000 të nërë, të të në Shqipri, të detytores të çes përmendare në Shqipëri, Jozef Esek, të shkruar zesa me të bardhë e firmosur, dozuar avokatëve të kompanisë në tetor në dorë 2014s për në arbitrazh. Thuet, ka sot Ismaili, i cili ka dalë dhe përnoj i Dias dhe detu si Dias, përnoj i Dias në offshore dhe detu si Dias këtu në Tiranë. Thuet me pëllë gojën, këtë person në afroj i lirë meta dhe nga arkoj për të në prezentuar me të, ishë ambasadorin që ka qenë atë në Prag, Qazim Tepshin, e kështë për të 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 prezentuar dhe ne të minisit i të kosë dhe zëvënskëve minisit. Si katidatin qeve shqiptare për të mbjetë të borç, dhe me çfarë do ta mbijte? Po me njerëz të çezit, pra ato ti do uleshim me Ismailin, do të jepnin zyra, do të jepnin kompjutra, do të jepnin dhe disa 200 persona, në mënyrë që të kom... po njerëz nga çezi i delegojnë këtij për mbetë ku parat dhe për të deleguar këti 50% fitimit. Po i gjithë fitimi ishte principal plus kamata pra arrije gjitha gjithë ciklit i në në momentin e parë 460 milion euro. Pra 203 milion euro përveç veshit pra, do prodhonin borxhe prap, do t'i merrte sigurt ta kjo kompani. Mhm. Mm -hmm. për pra, çfarë ishte? Po këta punojnë një si ti e dërgove këti, ti i kishe vetë, ti mund t'i mbidhe me taj. Dyta, ti e me të të mi punojnës. Kje shtetin kra, e më si palë qeken, e si palë qiptarë, e si minoj, Pra, si ka mundësi ti delegon këti, ka që pak punojnës, që nuk mund t'a bëjnë kurrat punë, dhe pa mjetë, Pra si mund shkoj njëri me biçikletë për fshatra, ku ta diun ti atje. Ja pra ato para arkëtoheshin nga vetçezi dhe do i kalonin këtyre në automatike kur janë bin 90 ditë, kalonin këtu. Teknikisht është që ta mund prodhonin, po e bi shkurt pa mbarimish boxhe, edhe në të ardhmen. Përse e bën këtë? Përveç i këto para do dilin këtu. Mhm. Mm dhe përveç gjithë korrupsionit që po flas 100 miliona euro pason korupcionin e privatizimit të OSSH-s nga Çezi 2019, të cila e cila është kallëzim në një aferë tjetër shumë e madhe mm -hmm. që ndodhet sot për rekurs. Këta do përfitonin që me ndërryrën e metës, i cili kishën dikim të pat diskutushëm në atë sektor dhe më vonu bë dhe minisën basë e ojë që priftin, du të parë mirë se gjenjen. Leqë thuet, a i është de facto minisër në momentin që ka ndohë e, procesi e pjesa një siniorit atë ka gjetë në zyra atje dhe zëvancuar pasaj nga nga Sip Naço. Pra ka ikur ditan priti ka shkuar zotëria. Ditan priti si sepse në ora kimet të zonës krye madhi apo të mbrojtës së Ilirmetës se kundërshtojnë këtë pjesë sepse thonë dakor. që jo, për firmosur jo, ka, që, ka firmosur zoti Kripti. Ky ka dëryr ka dëryr ra par si kryetari i forcës politike që e kishe sinorin e tij në Kobra, ministri. Po thonë që nuk ka firmosur asgjë meta. Po tani ktek ka thonë me me kohë unika. Por por ka dëshmi që thonë që, që ky ka ndikuar në vendimet e erës në çmimin e shitjes së energjisë. Pra, ne ti, ti do na bësh të kontratë, do ti ndajmë ato parashë mund nuk e di si do ndaheshin këto 230 milion. Por ne do të ndihmojmë ty duke ulur çmimin e shitjes së energjisë, pra shëtit shqiptar e binte shtrenjt, binte qendë shiste klysh, i themi ne, nga mm -hmm. 2.03 lek për kilovator në 1.48. Pra, dëmish 35 milionë euro në vit le pasaj pasojt e tjera që kemi. Ka rrushfet të provuar, sa është e? Po, ka pra, ka gjithë të prokuroria, të gjithë prokuroria. Sa është rëshfet të provuar? Nuk e di, unë di të provuar. Në basë provu... informacioneve që keni ju? A ka kërkuar, shikot, rëshfet të provuar ka dy forma, premtim, kërkes dhe premtim, dhe ajo që merë. Në informacionet e mija, cakta, janë minimumi o 200 euro, o 200 lekë shqiptarë. E pra, se për këto shifër flitet, prendaj. Po, mi mirë, ato janë, aty, mm -hmm dhe 10 milion që ka kërkuar dhe për cilën ka bërë presion dhe për cilën Grua Ismaili thotë se ky na bën presion ne. Keni ti bënë presion çekve, i dhe na jemi parat për pjesën asaj punë që ai kishte bërë lidhur me vendimin e erës së vitit. Ka qenë dëshmia e bashkëshortit të Skëndrit Ismailit një nukaj, një goditje finale pa dushim, pa. për këtë dosje? Pa dyshim. Për Ilir Medën? Pa dyshim. Ata ndje vetën keq. Moment saktuar, në moment të caktuar u bashkuan në diskursin e tyre politik me Berishën që ishte në opozitë atkoh, flasin mm -hmm. vitin 2015. Pa. 2016-ën në shkurt ka vajt me gjithë avokatën e vetë një gazetar dhe e avokatit në Vien, ka takuar një gazetar tjetër që është Fatos Mamutaj, ka dhënë të shmin e cilë është marë brutë pa prekur për meje dhe është publikuar. Kjo okay. dhe është vërtetuar edhe me dëshmit që janë dhënë spak, që është autentike pa prekur. Atër, uh, jemi tek uh, uh, fajsia e pretenduar e organit akuzës për i lirë për dosjen qësdia. Uh, këtu, vetëm për këtë dosje, Cilat akuza rëndojnë mbi, mbi Tani, këtë dosë është bërë komplekse. Se ti më nxjerr. Sepse dua ti ti ndaj me pjesë, sepse Jo, unë un, marr për të pjesë që Lobimi si pastaj tek ndryrjet estetike etj etj. Lobimi ndryrjet estetike unë di që. Do të thon, flas, nëse qëndron dosja fajsimi <coughs> për dosjen Çezdia. Po. Ë, uh, fillimisht çfarë akuzë rëndon mbi Metën dhe e dyta sa dënohet ai? Tani akuzë është korupcion po. Bon. Një E dyta umë të kështë vjedhje Ka vjedhje në përmjet mashtrimit Në përmjet korupcionit Pasi që kemi vjedhje në përmjet mashtrimit ke 200 të e kodit penal Duhet tjetë kjo e korupcionit Kemi dhe pasim parash Pra pasrimi parash hynë edhe këtu Po pra, hynë shdo vënd Ajo është akuzë më e rëndë Pasi pra, dhe kemi dhe mos deklarimin e pasurisë, tani këtë këto që kërë vjetë. Pra, këtë, këtë, këtë do të reja hynë edhe këtu e ka bërë edhe pse si ka pasur pjesë parave, prap nuk e ka deklaruar gjitha me çka kuptoi unë nga akuza. Ë, uh, sikur të qëndroi vetëm kjo dosje në fajsin e Metës. Sa dënohet ai, sa rrezikon? Një minimum dhe një maksimum. Çiga, po ta marr në në një, një mesatare, unë kam thënë 25 vite që ti bjeru në vllak, mos merrem me kështu 23.4 ose. Mhm. Mm 25 -hmm. vite, prap. Sepse 15 ke vetëm pas një parave. Nuk di, këto janë akuzat që kanë ngritur SPAK, por nuk dihet se sa do të qëndrojnë nga ana e gjykatës posaçme, vazhdimsi. Po mirë, me këto tre akuza aty rrotullohet ai okay. 25. Në rregull. Ë, uh, një minimum, sepse këtu po them minimumin 15. Okej. Okay. Ë, uh, kalojmë pak tek pjesë të tjera të dosjes. Kemi pjesën e lobimit. Nuk jam marr me lobimin. E a di sepse si... është një është kallëzim nga ish deputeti Alit Valteri. Po, ai e ka e ka më të qartë. Me sa unë di, janë përfshir me financues, pra nuk e kanë deklaruar financimin këtu. Kjo është e thjeshtë, dhe lobimi mund tjetë më lehtë për të provuar dhe prandaj i rëndon pozitat zotëris. Mund tjetë si dosje më e vogël, po është lehtësisht e provuar dhe qepet shumë shpejt, është e pakundërshtueshme. Atje në Amerikë e kanë deklaruar, sa ta deklarojnë, nuk lejojnë Zalama Isi këtu, këtu edhe financimi që kanë marë e kanë me offshore, nga delin Dorelita në gjdo vënd, po, edhe ca limitit. offshore tjerë, nga dalin edhe ca rusë, edhe këtu kuptoj që këta i kanë bërë me alergji dhe alatët të ansat duke bërë me poli dhe financime me, me qarqje ruse, apo kineze, apo iranianë, në këto momente, mm -hmm. të regonë që për qëfarë syë që qasë është nga demokracia, shkohë ndi, Ë uh, dy nga këto tre akuza uh, qëndrojnë për këtë pjesë? Apo të treja akuzat e njëta kalojnë edhe këtu? Tani ato janë dy ose tre që janë bashkë, kemi diskutuar dhe në media, edhe problemi me paratë që kanë dalë dividendë dhe pa deklaruar me me ortak rus, që kemi thënë, ka mm -hmm. dalë dhe një maestro grek atje në Çipro, që luan fjet mbas tyre. Mhm. Mm kanë dalë që zonja ka ndar dividendin me këta rusët, nuk është kaq e thjeshtë, Ka luajtur me sistem offshore, siç ka luajtur, dikur ish presidenti i Argjentinës, që ki kishte bër për 60 dhe ca milion dollar të vjedhura mbi 90 dhe ca firma offshore. Po turpi është që njeriu jo më publik Shqipëri punon në sekret me firma offshore. Pra, Shqa. offshore është për të fshehur. Ndërkohë, uh, 106000 euro thuhet në dosjen e SPAK për ndërhyrjet estetike për operacionet plastike. Ëm besoj që i keni ndjekur edhe versionin e vet kryemadhit që e mohon kategorikisht këtë pjesë sepse uh, thotë që ka bërë vetëm ndërhyrje uh, jetike shëndetësore për të mbinë sajtë dhe më. Uh, Unë besoj shumë Monikën kur thotë se e mohon këtë pjesë kategorikisht. Por thotë që kam bukurinë që më ka dhuruar nana. Besoj që shoqë ka qenë po ne mbajmë më shkuaqjen e bukur gjithmonë. Po për uh, këtë pjesë çfarë uh, informacioni keni? pjesë pjesa e ndërhyrje e atë pjesë e, e she prokuroria me spitalet San Marino. Si e paguar lekët dhe me çfarë përshkrimi? Nuk ka lojë kollaj. Nga pjesë të dosjes ë uh, ilte mund të vi eksperti. Vetëm një dyqan në San Marino kishte paguar 12000 euro e tjerë e tjerë. Po, po, po. Po, do të di ekspertët i gjorë, të japi faqet, i ka ndryshuar apo jo? S'është një gjë, eksperti bën atë punë. Mhm. Uh -huh. Edhe pjesën e noflave, nëse kanë ndëryrë apo jo, unë besoj se ka drejtë. Jo, të mos bëjmë ironi, se Po pse më? Unë, se çfarë bëri kjo që na tregoi që kush ka bën nëna? Pse nuk e mbajmë mend kush ishe? Se apo s'kemi drejt bëjmë ironinë. E kemi ndaluar. Jo, jo. Ja, jo, po. Patjetër, pa po nga që un pyeta jo, ja, seriozisht për ja, të kuptuar po, më shumë o, për këtë si pjesë. Po kujt, po, kur thotë tu, çe do pranoj ajo? Çe kur thotë kshum ka bër nëna, çfarë do pranoj tjetër Monika? Po ne po presim të mbushim mendje Monikës, ne kemi pasur gjithë diskursin ton për të për të bindur organin e akuzës, ta tremrojmë, të, të punojë dhe pasaj të të zbulojë vërtetën. <clears throat> mbi këtë të vërtetën të jetësia. Jo mbi prallët e mija ose të monikës, nëse jam prallët. Mirë pra se, uh, sigurisht që ajo në ratë parë do kundërshtoj, sepse nuk mund të atë rol ka, sepse uh, jo, uh, akuzat bjën në bitë. Ajo ka bitë. pasur, ka pasur rol të rëndësishëm, kuetarë një forcët madhe politike. Deputete për kaqëkosh. Po mirë, po s'kemi parë ndonjëri që dalë aty edhe të thotë, po, unë i kam bërë gjitha këto. Po, ka, Kërkoj falje, po... doli Bill Clinton e tha, ah, më okay, falje, thë. Plasë brënda kufive tanë. Nuk ka precedent të tilë, kështu që me kundërshtime jo, ja, jemi unë, mësuar. unë e me standartin e, e i botet lirë. Kam kohë që i kam dhënë lirë i vetës. Standartin Monikës më i vogëtë. Qartë. Uh, ju, në deklaratat tuaja të këtyra orve në, uh, në media, keni thëmë se... Uh, janë të përfshirë edhe vërtet biznesmen në këtë punë. Jo fiks të këtë punë. <coughs> si kjo punë? Si kjo punë, që do të thotë pra, ma sëjeroni pak? I gjithë biznesi që kanë dead, lidhje me i debt collection të dosja, po? Pra, po kemi 8 firma tjera të oligarve më të ndrejtë shqiptarë që mm -hmm. në atë kohë ishën të oritë se flasin për vitin 2012 po. u prish marveshe me dian mm -hmm. dhe u kalua vëmendja tek një forcë tjetër politike, te oligarkë që ishin edhe midis të sai edhe midis PD-s. Për den atko ishte ky Benjamin i SAI-s, Ismailaj. Dhe ka pasur prap lëvizje me vendimet e erës të të tarifës energjisë. Mhm. Mm -hmm. Ku janë prishur marrëdhëniet e pazareve të jashtëshme, është ngritur çmimi i shitjes energjisë kur u futën lojë tet oligarkë të tjerë ul prap çmimi i energjisë. Pra kemi raste të zakonshme kur ky çmim i energjisë është është luajtur brenda gjashtë muajve, gjë që është e pazakont në tek nën tregu energjetik, që era të luajë çmimin për gjashtë muaj. Pra kanë qenë në ndikim. Dhe ata të tjerë kanë marrë ata 19 milionë ca dollar. Qyl. Nuk kanë pagë. Ok. Ë uh, tani, uh, spa pra duhet par... drejt drici... me vërtet po me, me metrën. Mm -hmm. por duke duke parë këtë dukuri ne duhet të konstatojmë që janë edhe këto të tjerë këtu. Spaku drejtsin ton, duke të se kanë dimuar shumë edhe partnerët dhe, në uh, to 5 vite hetime për shumë u letër porosi, kanë ardhur nga gjysej 5 shtete. Uh, por nga në tjetër flitet që një rol të rëndësishëm në zbardhjen e të tila krimeve të pretenduara nga organi i akuzës për qiftin me ta kremadhi, është edhe një celular që është gjendur, besoni uh, jeni ndjeni edhe të procesit që ndoj që vetë kure madhi në gjukat, por kjo e fundit e rëzoj për i këthimin e këti aparatit celular, që u gjendë në shtëpin e mamasë së saj. Uh, keni u informacion ja. se që përmbante kjo aparat sure. celular dhe pse fundosi si pas asaj që uh, po thuet të animë? Qasë ime ka qenë shumë korrekte. Ja marë me pjesën i kam dërguar vetë sa e kanë kërkuar ndihmë ose sa është ndihmë detyrim. Mhm. Mm -hmm. un të përcoj kallëzimet e mia apo ti ripohoj ato apo kam një, një zhvillim tjetër, këtë punë kam kryer me shumë korrektësi dhe me shumë vendosmëri. Se si ndodh në qarqet e tyre, unë e di shumë mirë, ta flasim me telefonat e shoferëve. Një nga shoferët e familjes është zhdukur, kuptimin që e e hoqën nga rrethit tyre duke menduar që kishin nxjerr shumë të dhëna, pse se flisën me telefonin e tij. Dhe hyri gjithë familja paranoi, kjo mund të ndodhë para 4-5 vjetëve. Pra, unë e di që ta përdorin telefonat e njerëzve rreth tyre, të parukierëve, të shoqeve, të kuzhinerëve, të shoferëve të tyre. Dhe spaku i ka pas informacionet, nuk i ka gjetur gjitha. Por A i lërë nuk lejon që drejtësia të shuhet. Si nuk e lejon, ti lë atje provat. Dhe ja, ku i ka dalë me kontrol, ka dalë i provat. Ja. Dhe gjukata dhe gjukat lartë e versuën që ishë i prove vlefshme. Si duket, aty ka hasur në problematika zotëria dhe zonja. U mendoj që e me timi shumë kompleks pësaj. Aty do kjetë prova dhe faktet e reja. Që mbështesin, se dhe faktin mbështet me fakt, jo ja vetë me prova. prova që mbështesi ato fakte që janë ngritur fillimisht. Pse ta merremi me akuzat? Ata sulmë kallëzuesët, ne jemi tre kallëzues. Ora ne mund të jemi njerëzit më pa devotshëm. Po un bëj një kallëzim, mund të jemi 1000 vjet burg aty. Ja. Mua s'ma e ligjit dhe në kalzim. Unë bëjë kalzim. Nëse prokuroria shetjë këto fakte që ndrojnë dhe zbulon një vepër penale dhe konstaton një vepër penale, ajo nga qështjen, nuk më pyet më mua. Dhe ka çështje që ndiqen pas kryesisht, siç që është ky rast, se është vjedhje dhe pasuri e publike, e zvaj për me, ja të roqë mund e të roqë mund ka dhe Ali Valteri, u shë pushon qështë. Pra nuk është tu një qështë tjetër, që personale me ta dhe po të rikishë edhe është një kalzu si rem e tjerë. Po si është i a nuk e këzistoj Apo nuk e këzistoj fakti? dhe momenti që aty konstatuar vepër penale e prokuroria ka konstatuar dhe ka vazhduar ka hapur çështje dhe po çon gjykat, nuk diskutohet me kallëzusi. Por diskursi i tyre është që opinionin e pa të utuar në të momente të orientojnë drejt që kakut. Jo, këjë të që bëm që ne të mërëmi më akuzat. Dhe këto akuzat po shkojnë për teja saj që kam quar unë si kallëzim. Kallëzimi im ka qenë inicim, un kam qenë i bindur se nuk kam qenë kam lexuar po gjithë çështja në arbitrazh mua më ka kaluar 1 milion 200000 faq. Privatizimi shtohet me faq. Pra, un kam parë shumë e krijova bindjen. Po u desh dhe video e Vojsavës <coughs> që më ka ardhur nga Fatos Mamuti për të vënë kapakun, për të qenë për të dyshimit arsyeshëm për mua. Ata kanë gjetur dhe më shumë, kanë pasur më, më shumë mundësi për të po të lumtuar. Dhe ka qenë një jo më kot partnerët tan janë suportuesi më të mëdhtë spakut. Sa ata janë suportues atje, po janë për të hapur dhe dyert e informacionit. Ska e të të cërë qa është për shumë. Ka filluar kalon informacionet direkt. Jo vetë në përmjetë e Ropolit. Që janë dy inspektor me integritet. Që nuk lejojnë të, të rjetë informacionet. Po dhe direkt. K Kolegu juaj bashkallëzues po e quaj kështu ish deputeti Alit Velteri që e përmendët ka bërë të paralajmërime të tëra gjatë këtyre ditëve që pas arrestimit me të Metës se ky fund do të dalë edhe në përgjimet e platformës Sky. Keni informacion për këtë? Po, un jam i çuditur sa mesashe, <clears throat> pra, e i dal. Megjithatë janë rreth 60% të propozuar nga 86 milion mesazhe janë gjuhë shqipe. pra, ai do të dalë. Mjaftonë ditëlindja ti, e tij e 45 vjetorit kur e ka pasur për të parë se çfarë llumi ka qenë aty. Nuk e di në kanë gangster të nivelit të lartë që nuk e kanë atakuar vetë metën dhe çifti metat bashkë. Er do të jetë çudi që mos dalë emri i tij nga Ekuadori në Holland e në Australi ku di gjonë ku ka ska e tjera bota në punë të zezat Shqipëris. Përmëzusit dhe i punëve më të zezat Shqipëris në perceptimin ti më shëj. Për jata du të presim provat, kam shumë mundësi që të dali. Okay. Ata, e gjithë garancia që e ka pasur, se këta kanë ngritur një sistem anti shtet. E morën shtetin dhe me tradhtim e pabesi shtetin ton, ja dorëzuan banda kriminale për llogaritë log Sa sa rase kemi që po ti bëjmë që pushetar të lart i kanë zgjidhur punën, nuk kanë paguar raçin që edhe, edhe dinitetin e fytyrën të bandat, edhe nuk i kanë zgjidhur më shtetin dhe shteti ka mbyllur dyert ose ka shitur. Pra e kanë bër shtetit dhe organet e drejtësisë legjislatuese deri dje i kanë bër anekse dhe lëvere të bandave. Ja apo që po ndryshon puna. Mendoj që patjetër këtu duhet dali dhe jo vetëm këtu. Po i gjithë establishmenti i lart politik shqiptar. Okej. Okay. çfarë uh, pritshmërisht keni ju se si do të ecë procesi uh, për Ilir Metën? Çfarë do doja? Jo, pasaj, pasaj që fa... Pa, për të shmëri dhe them un. unë. Unë e thash, duhet u lumtojt i gjithë e të rajit ajo parti politike, ata që kanë higur, i pjesë, ata që janë. A i ka pasur dispozicion copat mba e pushteti, u ka ushtruar ke qeverisin e ti, apo korupcionin e ti, shpërdorimit e tyres ti, në çdo ministri që ka qenë varsinë e tij, po edhe të autorë të, të tjerëve, si kanë dhënë kanë marrë me një tjetër. <clears throat> është krushëria jo me PD-n ose me PS-n. po posti, sidomos drejtori Batardis me emër të LSI-s, të Bandës së LSI. U mendoj nuk ka arsye si nuk e konstatojnë që kjo parti është financuar me paratë ndaluar sipas ligjit për parti politike nuk mund është të shi të marrësh fonde publike sipas këtij ligji dhe të investosh donacione në një politike, në një kohë këto fonde këto prokurime i ke marrë me ndikimin e pushtetit të partis, partisë, e kryetarit partisë. Se këtu kanë ne unjësua dhe partia me kryetarin. Çdo parti është unjësuar me kryetarin. Do s'do partit kanë përfituar nga pushteti kryetari, po duhet të vuajnë tani. A ka kriminalitet kjo parti apo pa ja. Ku ky ka bërë ligjin, ky e shpërndaui ndroi emrin e Bradaditës, hodhi gruan e vet, mori gratë të tjera se korrupsioni të sëlet pa gra edhe pa lek, dihet kë pun. Edhe ky që ka fajtor po ata jo. Kjo shpjegon po uh... që dhe një se korrupsioni dhe halli të bënde gangster 50 vjeqë. Gomaris Butterwant 200 vjeç, Tedi Blushi bëhet gangster 50 vjeç. Kërcënon Tedi Blushi më. Ka çudi e madhe më. Kemë arritë të madhe Shqipëri, një gazetar. Me Meqen se jemi te ky fundit. Okej, tani. Një gazetar, fal, një gazetar kërcënon. Unë jam gazetar për vete. Po mirë. Edhe ruaj, e ruaj ti. Ky kërcënon me emër ky kërcënon, do të thonë, edhe edhe bën aludime. Kush do e vrasim me të këtë? Për këtë doja uh, t'ju pyet se faktikisht ai bëri një paralajmërim direkt edhe po, për kryeministrin Edi Rama që po, përgjegjësia e mbetet ti të fundit nëse i ndodh gjë në qelizotit po, Meta. Ë uh, është realisht i kërcënuar ky i fundit që bëhet ky paralajmërim? Po, çka kërcënimi më i madh është që atë duhet ta vënë në një dhomë kështu ta rrethojmë me dyshek se ai nuk e mban dot burgun. Nuk është bura që mban burgun. Pse thonin këtë? Po nuk është lefter koka Ai do t'i bjerë murit, mos të lëna si plak pambulluar, do t'i bjerë murit, do t'i nxjerrë kusur s'ka për të lënë kokës vet. Se di që ka për kokë gjithçka. Ky është kërcënimi më i madh. Ose do plasi aty nga marazi. Kush mësuari më? Me. E morën nga qielli, e kishim në qiell, sa ti. E morën arrestuar. Si pranon arrestimin e? ai? Ai s'kishe lind më për të toks, s'kishe më toksore. Ishte alien, UFO. Edhe do t'i vrasin UFO-n aty. Po Edi Rama është mërzit më shumë se Meta më me që arreson ja Meta. Me çfarë merret Edi Rama tani? Po kërcënon ky. Kë, Pse është mërzitur? Me këtë do bëj politikën nesër. Me mua me ty do bëj nesër. Do katet, 313, të heci politika. Bëj ishin ka tet këto që 313 të dyshi ku dhe të kudo të çojnë të mbrapa diellit. Me këtë do bëj politikën nesër. Çfarë do na thot? Po dalim ne. Ose se ne tjetër nuk kanë sikur të dalë. Çfarë do thotë? Unë me armë, se këta janë servirur si pengmarës. Po tani, dhe pa të po them, këta dhe grupet e tyre duhet tajtuar bashk grupi Berishës për ndyshë si dhe një që ka bërë. Pse shkoj njerëzim për apa metës, janë të i kriminuar, nuk ju një, nuk e do njerë i metën. Meta miqë më të mgushë, e do në me sinjitet, nuk i ka më. Në lësë i ngjeli pazari, a i hi hiku sabit brokaj një super bur. A rikë dhe tjerë nga parti, nuk ngedi më gjë në atë parti. A i ku plumë gjufi, s'ka më në atë parti asë një grimës qytetarie, apo një grimës idealizmi. Dhe se i atë djetë që ka qënë bandë interesat SHPK e metës. Ta një këtë dënojët, po kjo SHPK-ja që i shvegle këti, që bëri gjithë mutë si ligjet e, e bërë Shqiprin që të temë të hapsane, kjo nuk dënojët këtë. <coughs> pa ta janë atje pa në të thellohet, ti shkohet dhej në fund, po këshu grupit berishës, po këshu grupit tjerve, të vetjerve, Tani. se kapet kërtari, falj, kapet kërtari bashkis, nuk do nohen detor të bashkis. Tjetra, kapet detor të bashkis, nuk do nohen kërtari bashkis. Ore, këtu, ka që pa organizuar, ka që në këj krimi? Po këtu organizim, por dhe vetë me gjithë që është organizuar, është krimi. është një që organizim organizuar favor të krimit, asë jam tepër. Dhe unë këtë mendoj, qëfar presun, un pres realisht <clears throat> që të përshpetohet. Pra kam një një ndjenjë mbase jo me këtë kuadër plot që po e them un. Po instiktivisht do shkojnë deri do guxojnë më tepër. Se kanë qenë të frenuar, më ka dhe procese të brëndshme. Pra kjo është një arritje që radh par frymzon vetë spakun, po dhe në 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 vaj drejt fund tunelit. Realisht ata do kërkojnë tani të sfidojnë veten, ata që janë atje. Dhe nuk do kenë më ju justifikime bënda vetës ose frika që tonë, s'po e hapë të letërën, s'po e bë të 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 verifikimin. Tani do, do të bëjnë realisht për vërtet, do të gjimojnë dhe në fund të qështje. Ok. Tani, u vra frika. Uh, kjo është shumë e cishme, u vra frika. Uh, spak, ca të e arrest me burg për uh, Ilir Meton, mm. -hmm. konfirmuar nga GKK, ndërsa për Monika Kromadin, masa e sigurisë dhe të paracitje. Uh, njëjtë mas e butë edhe për dy bashkëpunëtor uh, të tyre, njëri i ati i një eksponente të rëndësishme në Partinë e oh. Lirisë, uh, deputete deputeti Erisa Xhixho, oh. edhe një tjetër uh, Mikesh e zonjës Kryemadhi. Pse masa detyrim paraqitje për Monika Kryemadhin kur kjo fundit vet deklaroi në konferencën e posaçme për shtyp nga kryesia e kuvendit uh, se të se... gjitha akuzat uh, në të vërtetë janë për të, por për të rritur konfliktin e tyre familjar dhe me urdhër politik të Edi ramos, janë vendosur i lirë metës, sepse si pasaj, këj fundit nuk ka paguar një cent nga dora e ti gjatë gjithë jetës, por gjithmonë me këtë piesë është marë vet ajo. Pra duket sikur e mori në mbrojtje po themi nga fillimi në fund të fjalës së saj. Ndërkohë që ata tashmë janë të divorcuar, ajo deklaroi se as në që Eli nuk do shkoj të takoj, sepse edhe po të doj nuk do pranoj kuj fundit, kanë 7 muaj me zero komunikim, me tjere tjerë. Ja tha... <coughs> ta di aja tha, një fjalë, pse kush është lirë tha ta kapin ashtu, tha. Bën pjytja. Edhe Mirë, koka... këta e kishtë për pjesën e mënyrës se dhe... si u arrestua, a? Dhe vërë, do më lesht të them. Po, jo, ta brak të përmledje për të të freskuar... Këta që që e në patriotve vetë dhe këta bëjnë konfliktin ku okay. kush jamun kush je ti po të shohësh në psikologjinë chimë psikologjia infantile e kishte në kuptimin që ka qenë president ka qenë kryetar punëdhënës ka qenë si ta nuk e rruaj për spakun, ku është er puna e parë punë por e ka qenë buri i kësaj si mund kapin këta burrë kësaj kështu ajo e, e quan babai i po fëmijëve sepse burr nuk e kanë por pse më, më uni thash ti bëj fëmijët me atë du të më zgjidh me ti bësh fëmijët Po mira, pse kjo lloj mbrojtje nuk është edhe instiktive, domethënë në sensin. Unë do ta këshillohet të mos flisë herë. Pse? Mos flasi. Mbaj qendrimin që, që mbajti. Në këto momente kur flet, <coughs> më tepër të i kam probleme vetes. Edhe ajo kërcënoi. Nga kërcënimi që ka bërë ajo, po të ketë tu organ serioz akuzë 1% Kërsenoj kë, e keni fjallin për efektivin që ajo pretendon se goditin në kokë uh, presidentin? E, një motor fakër ku, ku të sot A e tha atje? Po. Bon. Nuk ofensë shtypi. Po. Bon. Ash, me shqipën e kësaj, me theks të ndines, se ka dhe prona thuet, nuk e di nga e ka. U di thote? Edhe të vjedhin këta, edhe s'duan liqë ta, edhe bën ka shili këta. Për kush me pyta dhe? Unë me ndoj që e s'du të kapi darka, të bitë darka të një, të kapi të lirë. Nëse e lanë të lirë, a i du të kështë respektuar të... Mirë, s'pak arsuetoj që kështë një sërë kushte shkretanore ka bërë gabim ajo ajo është më rrezikshme është edhe deputete ku vjen aktualisht po ti çfarë do nëse ajo bën këtë ti bën letrat gati dhe ti ja heqin apo do bëj do bëj vota për për të qendruar ti ti ja heqin ti ja heqin mandatin ku pyesin këta këta do ta do bëj një tjetrin ta do i nxjerrin syt një tjetrit ja bën intrigën në Lefter Kokës edhe njerëzve tjerë, vetëm se guxuan ikën nga forca tyre politike. Ta i trajtoi njerëzit si sklavë më. O do punosh për mua dhe kur të përzë unë, s'do ikësh në tjetër kush. Ju si dini çka ndodhur atje? Edhe kërkojnë ta, ta do t'i nxjerrin syt njëri tjetrit. Kjo aty, kusush kanë për të njëri tjetrin. Si e peshoni ju? Uh, U unë mendoj që ajo, ajo, mes, uh... ajo, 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 ajo ata kanë konkurruar mes këtyre të dyve pra mes janë çifti po themi çifti më kompetitiv në krim kanë konkurruar me njëri tjetrin në krim dhe kanë bashkëpunuar në krim ja Kusht po njësoj me... bashkëfajtor po ku ku çuditë të tyre s'kan fund ç çfarë fitën popull a ka perceptim për korrupsion pra janë bashkëpunëtor thoni ju jo. Po, uh, po okay. çiko, saç janë përmendur dhe familja Berishës, po si këta nuk ka kufi më të mëtar. Tani ndarja e tyre është reale? Po çmo duhet mua a tani? Apo është strategji në funksion të kësaj pyetje? Tani është si puna Sepse thuhet që mund të jetë edhe strategji për shembull. Po për çfarë strategji është? Në funksion të kësaj uh, situate fuvene. të re që ata kishin informacion që do të vinte. Po çfarë strategji? Raport me drejtsinë. Ose di tani un po pyes. Po mi më un, un mund bëj dhe unë. Un, si mund bëj dhe unë një, ndarje edhe çfarë do që të jetë. Po unë nuk ulur rast në, ras në familje të time politike apo personale. Apo këto gjëra që i kanë ndodhur realisht jo, i kanë jo, futur një krizë në çift jo, ai sa u ndan për shembull, se është edhe ky versioni tjetër që qarkullon. Tani unë nuk e di po kë kishte fjalën Baxhellaj, zotërie, por unë mendoj që aty ka një natyrë Baxhellash në gjith të gjithë tollovinë e tij politike dhe në atë bandën e politike, që sot dalin edhe mundohen të skërmisin dhëmbët dhe të anëgjerin hallin e metës si hallin zhë shqiptari. Po ne jemi këzuar po themi mbaroj punë me të vazhdojmë me të tjerët. Ne po shohim një shpresë si këtu vonë. të bëhet që ky sundim se s'është qeverisje të bjerë e të krijojmë një shtet ku të vetë qeverisemi me votën ton sipas aspiratave tona. Andan ata, por mua nuk e di domethënë, ata le të bëjnë të fundit domethënë do jetë mirë pritur nga unë se më mirë ta ta vetë maskojnë veten, të vetë donojnë veten sesa të presin spakun. Se më keq do i bëhet, domethënë, Por ditëm të e për shqiptarë për shojnë kush i ka u dhequr. Pra këtë dë njërës ka qënë qifti nëmër një i vëndit. Pra zonja parë dhe se si për përnoj kur, edhe kjo zotëria parë. Por ajo besoj është më kati pare, më burnore dhe më thonë, ka i fjetë një më shumë se kjo. Tu ndarë. Qërët. Edhe ka thonë, zirë se a i se mbandot burgën, për se thotë do të për thotë me këto dhe më mirë të shkoj unë, se ta shofë të rendarë ato të, të shkajti. Ske kemi që bëjmë të Ato zgjohën president, nuk zgjohën këtë. Okay. Ndërkohë e shihni të gabuar masën më të butë ndaj uh, kryemadhit detyrim paraqitje. Kërkoni burg njësoj si Lirmeta. Uh, okay. Burgu grave ka Lamet Gocës më pamë ku i shef atje. Atje të shkoj të marri të bëhet dhe atje, ta bëjnë në nësi ato atje pasaj, edhe më të bukur sa është. Po që këto ditë gjithashtu që pas arrestimit metës, që një tjetër Uh, po themi personazh që mund të jetë uh, pranuar si një lloj dëshmitari për të ndihmuar më tej organin e akuzës në këto hetime, është edhe ai që edhe vetë ka marr një masë siguri arrest shtëpie si bashkëpunëtor Piro Xhixo i ati i deputetes Elisa Gjiro. Keni informacion për këto, apo janë thjesht... Ja, s'kam një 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 Okej. Okay. Dhe zotëria është përmendur për afera të ndryshme, por ato vlen ta provojë organi akuzës, nuk jam marrë me të çështje. Okej. Ë, ndërkohë, ë sigurisht që pjesë e dosjes dalin gjatë gjithkohës nga ana e spakut po, edhe të gjitha faqe tani kapu fakti. Po, për të cilat bëj skupin. Pala akuzuari cilson si fjali boshe dhe pas po, të vërtetë. Ë, ndërkohë, e kanë zgjidhur punën pse e mërzit, kush është boshe? Do shkojnë gjithë pato Në rrasë se quaj në veprim vendimarje të drejtsis me urdhër politik nga Edi Rama. Ediona, Saliu thot janë boshe. A i s'ka bërë korupcion. Ky s'ka bërë, Edi s'ka bërë. Kus i bërë me? A i gjyshim që vdikta të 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 Mirë pra, të shohim si do të bëhet mbrojtja, uh, po është po, një dia avokat. Ta, ta si para, berisha, nga nga ta para, si berisha, para tamë, ta para, ta para, ta s'ka ta Ta kanë shit vënë të punës. Deri këtu kanë vajt. Dhe kur s'kan pas para të tjera, i kanë thonë të punosh 6 muaj apo 8 muaj për mua. Ka qenë administrata me me 200 veta e ka çuar 500 tjetri. 300 vënë punë. Ai doli atje në Lezhë, a doli ky zotëria çapaçuli i Monikës. Që u në, në Lezhë edhe i futi diçka ke xhepi. Nuk i thon këta. Ai bllloku atje s'është, ato katër vrarë atje janë. Tu s'ka korrupsion më. Tu s'ka ndodhur gjë, domethën, ne afusim kot ne. Domethën, e mori malli spakun që të kapet me metër. Ora ata nuk kanë s'ka pas nga të shkojnë, se mbyllën dot. Unë ka pas ato që, ora këta nuk kanë guzim për ballën dhe realisht miqi gjetën guzimin. Dhe momenti që ne shohim një guzim shpresa, që na lidh shpresa, domethënë të se duhet merituar detsia, duhet sakrificë. Për ballje, këta i dhan sul me atë pushtetin e vjetër, se nuk e pranojnë këta që nuk e kanë më dorë. Pse shkojnë ke spaku? Pse pse sorollatën ke policia? Le shkojnë kërcënojnë spaku. Se e dinë se kë ka kujdesar spaku. Ja ja heqin po them shqip brekët nga koka, usallarët, usallarët e përtejo që Ata e kanë marrë, ata nuk të rinë atje rojë me pushke. Ata të që nga këtu së preket, provo preket. Ndërkomtarët janë kujdesur pakur të mos reagojnë për arrestimin e nuk, Metës. Nuk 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 flasin se ja për kanë të zgjuar. Por ka disa uh, lëvizje që janë marrë si mesazhe. Për shembull reagimi thuajse në kohë reale ishte ambasadore e SBE-s në vendin tonë Romana Vlaut. Ka edhe tjerë që jam më, më shpejt. Nga ana tjetër e ngarkuara me punën e SBE-s në Sivan Horn, zbarkoi me urgjencë një ditë pas arrestimit të oh. Metës në zyrën e ministrit të Brendshëm Ervin mm. Oh. Hoxha, ndoshta edhe për mënyrën se si u arrestua, meqense u diskutua kaq shumë, nuk dim një takim hermetik. Ëh uh, ju uh, si e komentoni këtë po themi ë uh, qendrim larg por tregua kjo strategjia është e pavarur ndërkontarve është etik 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 okay. jo se kanë ta nuk ta e bën për vete po mesazhi e... i Romana Vlahutin ishte thjesht personal apo jo ajo jo ajo faqe askush nuk mund të mm. nuk është më i padoshkushëm pra e ka djikuar prokuroria dhe gjokata edhe nuk ka pas është përballur dhe kjo nuk është i pandeshkushëm. Pse sa ka mundsi këto dy ditë është dënuar uh, o presidenti i Ekuadorit ose i Perus? Po. Po për korrupsion. Po për korrupsion. Me në, shumë vite madje. Në, ma në Nicaragua amerikanët investuan një burr të mirë me një flamur antikorrupsion. Si puna ime. Po janë ata që e çuan det burgut. Se vajti vllai për të bërë korrupsion, edhe në emër të antikorrupsionit bëj çfarë bëri. Pra, ata e shohin si rrezik kombëtar për sistemin. Dhe sistemi, po shem sistemi është rrezik kombëtar edhe për vetë shtetet e bashkuara dhe për United Kingdom. Kështu që, që unë nuk mendoj që ata do tolerojnë një bjerri të besimit tek sistemi dhe institucionet në Shqipëri. Pra ky vend po shihet më me vëmendje nga partnerët tanë më të rëndësishëm. Kjo është ju prisni një sekuestrim të pasurive që disponojnë ishtë qifti me ta kërë Gjithë shka që ta shkjithim ka të bëjmë me këte. Pasurit e tyra të shpërndara në familjet e tyre dhe në mishet e tyre. Se mund tjetë edhe rasti që mund të dënojnë për shumë, por mund <coughs> ja, nësu meret pasuria. Nëse këta do jynë burg dhe t'japin, si dhe me në i qime që t'i eqin, ja, atë mështë ta bëjmë fare. Të mos i ngelli atëri themë, ta nxjerrin dhe ta arrestojnë prap me etikën që pretendon zonja. Këtë mund ta korrigjojmë, po pjesa tjetër jam të gjithë enturazhit ti, gjith të tij, gjithë funksionarëve të SEIS, e deputetëve të SEIS, e ministrave të SEIS, detorëve të SEIS, të bëjnë një analizë një veting sa më shpejt. Ky është rasti. Prokuroria mund ta gjej bazën ligjore aty e ka si bashkëpunëtor këtij, se ta nuk kanë bërë politikë të bëjë Shqipërinë taj nuk ka pas bur në në të gjete këta gramin idealizmit. Ashtu. Si da mos kjo parti pa i erë, kjo shëpëkë është e pa të gjua në jenë historinë e botës. Tani u shpesh keni fullur për pasurin e qipësit me ta, ta kruem adhe. Ta, keni akuzuar të kruem adhe në mënyrë koherente se kanë vjedhur paratë e këtij populli ndër vite. Pra, Ë, për... uh, keni informacion se çfarë pasurie disponon kjo familje ku e ka fshehur sipas jush? Ja, ke këtë hipotemon. Po te gangsterë me cilë bashkëpunojnë, ke fisi tyre, me kuqe me maqë, me prona gjithë ndëhe, të bashkëpunëtore të tyre, <coughs> ju si pamplet keni folur për shoferet e tyre që janë bërë me, që kanë, jo vetë shoferet e tyre, po dhe plakat e shpisë që janë nga të ca vjeqë, po bëjnë kula, apo jo? Ja? parë pak ditë është keni bërë një shkrimë për një nga shoferet e këti, që ka edhe supermarkete, edhe firma të mëdha, ka bler firma 3.5 milionë euro plaka 82 vjeç, do bëj dhe kull etj etj. U u janë këto. Çfarë si janë këto? Sa pasi para është? Okay. U mendoj që këta kanë kanë shkuar për te e saj, më tëmë. Edhe nuk e di, dhe më tëmë, nuk di ku ta qojnë, paranë. Edhe macës i kishin bër katër tualete, se çu i dilte. Nga 11, tre veta në shtëpi i kanë darë. Kush e ka radhën pas Ilirmentës? Ju direkt është Monika. Ja. Mendoj dha ky blushi është si shumë i shqetësuar duket kështu. Mirë, pyetjen me thënë të drejtë nuk e bëra për uh, uh Po themi brenda kornizave të këtij Atere... grupi, ëh, sepse gja <gjohet> e dim. e po kjo radhë nuk kushton. Flas për te. Ne, edhe unë kuptova, po pavarësisht Në politike shë... kanë fjalën, më gjër se kaq. Për mua ka arkoa po i bie shkurt i gjithë establishmenti duhet dali duhet iki vet. Nëse i kanë gjelë fije shqiptarie deri do të iki vet përfshirë qeveritarët aktual? Po, komplet pa dalim nga 91 të njëshit dhe i tani që pa flasim, duhet t'i ki vetë. Ne i dim që fa kam bërë, që apo bëjmë, nuk bëja si dalim fare. Nga të dje e sot, kanë ndryshuar dhe një hije të këta persona që knaqeshin që, që dhe kur pinin kafe, bonin pasurime parat e shtetit, parat e popullit, parat publike. Tani, opozita pretendon që po goditet uh, qëllimisht në përmjet drejtsis, me urder të uh, mazhorancës, të edi ramës, për të azgjësuar. Po? Sëpse kanë frikë uh, rotacionin e pushtetit, për zgjët dashme, tjere tjere. E kanë marrë si një sulm personal. Uh, në të vërtet, si pas jush, uh, me dy, po themi, kokat e opozitos uh, në përbalje me drejtsin, a është Zhbër opozita? Kushtë po, në kokët, me të e Po, ta Në 2015-ën po vjen. Dini... drejton partin më të madhe opozitare, po, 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 po Meta të po. dytën të till. Në 2015-ën po isha e tha Metës parlament kokë qir bukur krimit. Tani e veç çako ka shej. Non grata me akuzë për korrupsion me gjithë dhëndrin, gocën, gruan, e çfarë ka ngel tjetër, e djalin. Jo, flas angeli vendi pa opozit. <coughs> jo me ka opozit vendi. Këta kanë bllokuar institucionin opozitës dhe këta që akuzojnë Rama, mirë, a ka a ka hipokrizi se thënë atyre kur 1 minutë mbasi votuan ligjin me 105 vota për kodin zgjedhor, që votuan si shpejt e shpejt, besoj e mbarmën. Po. Jo Ju do të zihesh prap. Ta në aktor, të bajatsh. Ta se në opozit, ta në opozit ish pozit. Kus do bëjë, a i muli me një milion euro për në? A i ish opozit. A i gazi që po të këtë drejtësi du të japi logari për ato bandat për ato që ndodhin në Elbasan? Si kryo kështë strukturat e mbrojtës votës ti, edhe paramilitarët i ashtë njëshme, antikushtetuse, e nuk je pesap. Edhe i mbronë në moment që ka përvrasje. A i dhe gjithë nuk ka natyra njërzohet të i përshkrua i ta njërës që ndovë vrase dhe i kujtë atje dhe i mbrojnë, fare, në përrijetët sociale. Këta që janë të gjithë me kusure, këta që bota i kanë zirë në ngrata, po të ja për saliut për shteti nuk e merë, jam i bindur. Po e mori, vetëm për të shkatru shqipërin përfundimisht, se më mizori thuët është a i që dikë vëndin, edhe të sundoj si për ati hirit, vëndit vetë, poplit vetë. <coughs> kush dojtë qasi i saliun nësa i me pushtetin? As kush. Edhe krysh baron i tha ri urtë, se me to vepra në Europjën Burg. Nuk për këdhejlin ty u në rasësh orarë pa orarë, orarë nga katitetet tjerë. Po mirë është tjera. fatë ke që vëndit mos këtë opozit? Tani... E shini o të tjo? Tani ka një... ka i ngërqë. Dhe për të ngërqë, po punon shumë mirë opozita? Si po punon? Me opozitën bëjshjane edhe me tjane që, që ta mbajnë sa më gjatë të statu kuo. Opozita të mbajnë pushtetin, opozita të mbajnë opozitin. A, nuk i ruët si Monikës dhe Saliut fare fare për tarë pushtet. As metës. Dua një paket atje blokuse që tjenë aty dhe të gëzojnë të para. Bizneset po ju ecin ku ata mendon ti se ata përfaqësojnë dikë tjetër përveç interesave të tyre. Në momentin që Luli nuk i përfaqësoi më, çfarë bën Lulit edhe PD-s? E shqyrën PD-n. Ata kanibalët që vajte me hundë dorë kunder bashk po, që të më bashkotarë të tyre politikë, të një forësë politike, që nuk e di ku, ku, e, ka, ku e gjetën atë, atë uretje. Ata do të bëjnë Shqipëri? Jo më jo. Ata janë aty për të zgjatur jetën të sistemit të korruptuar që po jep shpirt. Edhe ne, nëse nuk do të gjejmë mundësinë që ky kompromis i nisur 2008 të të shfuqizohet që shqiptarët votojnë ku janë. Këta e marrin pushtetin me shumicën e pakicës, më pak se gjysmë shqiptarë voton. Kush më shumë bizën të këta me pushtet. Nëse nuk bëjmë pa, të krijojmë pavarësinë plot të administratës, që njerëzit mos votojnë për copën e bukës. Nëse nuk i heqin këto dy banda të numërojnë votat tona. Nëse ti konkuron e pavaru, kush të garanton që ti ty si vjetin votat? Ka lënë gjë pa vjetë. Si mërë të një pjesë marës ti në një, një garë, dhe numëron votat. Pse mos kemi një institucion ku njerëz të certifikuar pa varur, siç janë prokurorët, janë gjykatësit e tjerë, ata njerëz do, do të do të numërojnë votat për gjithë shqiptarët. Vetë të quam popullin jashtë, tani drejtën e votës jo. Pse mekanizmi vetëm që ndryshon pushtetin në këtë republikë mbas nenit 1 dhe 2 është vota. Pse ti kej votën dhe thua nuk e gjej dot në formën elektronike. Po si ka mundësi më? por nami në Amnezi bëjmë bëjmë neve me atë Ill Benian. Një aksesor më tepër ti bëjnë. Tjetër. Nëse do për ta përmbyllur, po. Po, pra, po, nëse nuk bëhet kështu. Çohet po. Çohet Berisha për kundër revolucion nga mesim dag dhe i gjen moral vetës. Kërcenon me destabilizim. Jo më çohet po ti fshi të treja. Lanë aty e ka ti hedhë tre lanë, sado që ti jet numri. Po i ky sondim do të marrë fund, ne nuk po detohemi. Kjo është një bisedë që do të vazhdojë, do të diskutohet, do të ketë zhvillime të tjera Unë falenderoj shumë që të kisha në studio, okay, sepse kjo... edhe në pjesën e dytë me të pashoj të nderuar shikues, ne do të jemi uh, sigurisht për uh, të njëjtën temë, do të flasim për arrestimet e bujshme uh, të SPAK dhe çfarë do të ndodhë më pas. Po. Jo, kjo është pjesa kryesore. Ëh. Mm -hmm. Në vende ku palishmëria mbulon pushtetin, populli nuk e ka më drejt, pa ka detyrë të vendosë ligjmërinë dhe ta kthej sovranitetin tek vetë ati të drejtë për drejtë kur me bindje plot sovraniteti me përfaqësim ka marr është futur në ul pa krye. Pra ne një zgjidhje mund të jetë të shkojmë tek sovraniteti drejt për drejt. Ai ta bëjmë. Të shohim çdo të ndodh. Të falenderoj, jemi në fund të kohës, do të vim me pjesën me pjesën e dytë, me të pashojmë ose u